Elon Musk ka njoftuar se do të ndryshoj logon e Twitterit dhe do të largoj zogun nga platforma. Kreu i Tesla dhe SpaceX i cili bleu Twitterin tetorin e vitit të kaluar, njoftoi se logoja aktuale do të zëvendësohet me një X. Këtë ndryshim, Musk e ka bërë të ditur në llogarinë e tij zyrtare në rrjetet sociale, se Twitter do ndryshoj logon e tij në një X, dhe se të gjithë zogjt do të zhduken nga platforma. Nëse një logo mjaft e mirë X postohet sonte, ne do ta bëjmë ato globale nesër, shkroi Musk. Dhe së shpejti do t'i themi lam të mirë markës së Twitter dhe gradualisht të gjithë zogjve, shtoi Musk.